Kryeministri Edi Rama zgjodhi t'ju kundër përgjigjet kritikëve për shembjen e teatrit kombëtar, duke cituar ata artistë që përgjatë viteve të fundit kanë kërkuar një teatr të ri. Edhe pse deputetja Rudina Hajdari artikuloi akuza për korrupsion për këtë çështje, lideri i mazhorancës së Rama foli vetëm për nevojën e një teatri modern në kryeqytet. Dua t'ju kujtoj zoti kryeministër që ju keni patur një obsesion me këtë teatr dhe jo vetëm me këtë teatr. E keni patur obsesionin me atë trual. Po të kishte qenë ai teatr diku tjetër, ju nuk do ta kishit këtë obsesion me teatrin. Do ta lenit pra teatrin të qëndronte në këmbë, por se doni atë trua në mes të Tiranës, ju e shëmbët. E shëmbët sepse ju duhet për të ndërtuar kulla. Po vazhdoj t'i jap përgjigje zonjës Hajdari, duke thjesht për cilë besnikërisht fjalët e protestusve të vërtet. Jo e aktorve politik që luajnë teatrin e tyre, pavarësisht se është tek unaza e re, tek unaza e vjetër, apo aty ku bashkohen dy unazat. Robert Nariniga ka këtë përgjigje për ju, zonja Hajdari. Ju lutem mos më kryqëzoni, kam qenë prej vitesh dhe jam për një teatr kombëtar të ri dhe bashkohor, të cilin ka për detyrë ta bëjë shteti shqiptar. Parat le t'i marr kudoj, ndoshta dhe atje ku i merrte Josif Broz Tito. Sipas kryeministrit, Shqipëria ka prej vitesh nevojë për një teatr të ri kombëtar, por deputeti Rudina Hajdari theksoi se disa vlera duhen ruajtur, siç është rasti i godinës së teatrit. Josif Papagjoni, më thoni një teatr në Ballkan që është në këtë gjendje. Unë as nuk e mendoj dot. Ne duhet i krijojmë publikut mundësinë, shansin, bukurinë që të kënaqet. Njeriu kur shkon në teatr duhet ndjej parfum. Jo të ndjej PD-n. Këtë e them unë. Laert Vasili, teatri na duhet dje, jo sot dhe as nesër. Na duhet dje. Tani zonja Hajdari, hajde dhe fol par dje. Zoti kryeministër, nëse do e shtronit pyetje nëse këtij vendit i duhet një teatr i ri, patjetër që i duhet një teatr i ri. Por nuk është kjo pyetja që bëhet sot për ju. Dhe çfarë bëhet ju tani? Bëhet pikërisht ato që i përçat artistët. Prandaj zoti kryeministër, çështja këtu është a duhet i ruajmë ne këto vlera kulture? A duhet i ruajmë sepse këtu ndahet bota civile me atë barbare? Prej më shumë se 2 vjetësh në sallën e parlamentit janë dëgjuar shpesh debate për shembjen e teatrit kombëtar, veçanërisht në momentin kur qeveria miratoi një ligj të posaçëm për ndërtimin e teatrit të ri. Dhe vetmja tërheqje në gjithë këto vite e kryeministit Rama për këtë çështje është premtimi për ndërtimin e teatrit sipas projektit të arkitektit italian Giulio Berta në një zonë tjetër e me funksione të reja.